Jemi rikthyer me një tjetër general do të diskutojë në pjesën e fundit të programit sot. Do të kem pas pak edhe kolegun Idro Seferi nga Beogradi për të parë si është situata aty. Det prenga është i ftuar im i tretë, le të themi, në vazhdim të analizës në lidhje me situatën në veri të Kosovës. Më pëlqen që e shohim në këndvështrim generalësh dhe në këndvështrim njerëzish me formim ushtarak dhe që e shohin shtetin sigurisht në këndvështrimin e ushtrisë, duke marrë parasysh që sot flasim për tensione, tensione që provokojnë luftë o që sjellin atmosferë lufte. Është kështu? E keni lexuar kështu? E lexojnë ushtarakët kështu? Një general a sheh tension ose luftë kur sheh ngjarje të tilla si ato të veriut të Kosovës? Me lejon t'ju falenderoj për ftesën që jeni. Së pari dhe ç'është më rëndësishmja ajo të cilën ju keni prekur, cekur që është më e momentit më rëndësishmja për çdo shqiptar brenda dhe jashtë kufive të saj. E në veçanti për Kosovën dhe situatën e sigurisë atje, të cila nuk është larg, por është shumë afër me Shqipërinë, është shumë afër me rajonin e Ballkanit, i cili në çdo kohë, po të kthehemi retrospektiv për të parë historikun e shkurtër, por edhe mbi 100 vjeçar të Ballkanit, gjithmonë ka qenë, është dhe qofsha i gabuar, ka rrezik edhe për pak kohë të ngelet përsëri shumë delikat çështja e sigurisë dhe siguria shumë e brisht, ku në çdo moment mund të ketë konflikt. Nuk do doja. Analiza, e kuptoj, ka analiza që thonë, është thjesht një presion i vazhdueshëm i Serbisë. Serbia nuk mund të shkojë përtej këtij presioni o këtij tensioni konstant që intereson për politikën e brendshme. Ka rrezik për luftë? Nëse do të shikojmë, cili do njëri në përgjësi e një general në veçanti nuk duhet të shprehet edhe atëherë kur lufta shikohet shumë afër dhe në horizont, nuk duhet shprehet me nota që optimiste. Ekziston, por duhet shohë nga pjesa e optimizmit dhe e motivacionit të brendshëm të çdo qytetari, që siguria, jo vetëm për ushtarakët, por për çdo qytetar, vlen dhe duhet theksuar së pari. Pa siguri, nuk ka asgjë. Sigurisht. Nuk mund të ketë asgjë, por për qenë realist dhe për ta parë ashtu siç ngjarjet e fundit treguan, unë do thosha që ai zhvillim nuk ishte një iniciativ apo veprim i një grupi terrorist. Për numrin, për armatimin e përdorur, për profesionalizmin e atyre që bëhet fjalë plus minus 80 veta, do thosha që ai mund të quhet hapur një agresion ushtarak. Agresion ushtarak. Prezenca e ushtrisë serbe në veri të Kosovës që ka shqetësuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës 24 orët e fundit, si e keni parë ju? Kjo është një problem akoma dhe më i madh, por fal Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndikimit të fuqishëm të tyre në politikën e jashtme, me shprehjet e sekretarit amerikan të shtetit Blinken, por edhe me ritheksimin e këshilltarit të sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ata i kanë kërkuar dhe me këmbngulje që të veprojë Serbia dhe presidenti i saj Vučić për tërheqjen e menjëhershme të trupave që ka afruar në kufi me Kosovën në pjesën veri dhe verilindore të saj. Sot në darkë kemi, do thosha, një lajm gjysmë të mirë, nuk do thosha 100% të mirë, pasi ka filluar pala serbe në presionin e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, ku nëpërmjet shefit të diplomacisë jashtë dhe sigurisë Borrellit, jashtë theksuar dhe njëherë që duhet me njëherë të deskaloj situatën në veri të Kosovës dhe të largoj, filloj tërheqjen e trupave të ushtarake në veri të Kosovës, pasi janë krye këput dhe 100% në shkelje të konventës së nënshkruar nga serbët të Kumanovës, që thotë forcat ajrore nuk duhet të afrohen më afër se 25 kilometra me kufirin e Kosovës dhe ato toksore në armatim të rënd, siç që tankët dhe kundër armët e tjera të rënda kundër ajrore, jo më afër se 5 kilometra. Çfarë kishte kaq shqetësuese në lëvizjet e lajmëruara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kufi me Kosovën nga ushtria e Serbisë? Në këndvështrimin tuaj, ju i kuptoni shumë mirë edhe armët, edhe pajisjet. Tu a shpjegojmë atyre që kam bindin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë informacionin ushtarak. Si miku strategjik i shqiptarve, që në kohë të vështira ata kanë vendosur dhe kanë bërë që të jetë kjo Shqipëria londinese që është sot, nëpërmjet presidentit Wilson dhe ajo
Kosova që ngeli dhe u formu shtet në sajet të këmgullis dhe të dosëris së shteteve bashkuarët Amerikës me mbështetjen diplomatike dhe reagimin e mbretërisë bashkuar. I dim, Tony Blair dhe Bill Clinton ata cilët vendosën për 78 dit bombardimin e objektiveve ushtarak të Serbisë për ta penguar dhe pika e pare e marrëveshjes Kumanovës e vitit 99 e thekson prerazi që duhet me njëherë forcat e policisë dhe ato ushtarake në teritorin e Kosovës të lënë teritorin e saj dhe të largohen më njëherë. Qartë, po flasim gjithmonë për teritorin e Serbisë edhe shqetësimin e 24 orëve të fundit në atë çfarë qeveria e Kosovës ka lajmëruar si e shqetësuar në një njoftim të orëve të fundit të ditës sot, me të pasdites të mbrëmjes në sakt, flitej për 48 bazat e përparshme operacionale, të mëparme operacionale që janë shtrirë për gjatë vijës kufitare në Republikën e Kosovës, pa kilometra, thot qeveria Kosovës, në thellësi të territorit, dhe në këtë vendosje përfshihet dhe vendosja e sistemeve kundrajrore dhe artilerisë së rënd. Çfarë ka qenë shqetësuese këto 24 orë? Kjo mendoj unë që nuk është e re. Për ata, nuk është e re. Për ata të cilët e kanë parë, herët dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në veçanti janë në ndjekje të plotë të situatës dhe kjo situatë ka kohë që zhvillohet në një kohë dhe një moment kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian i bëjnë thirrje për deeskalim dhe ulen në tavolinë e dialogut politik me Kosovën, Serbia vazhdon të rris arsenalin e armatimeve të rënda, të teknikës dhe teknologjisë bashkohore, natyrisht do të thosha si një Rusi e vogël në Ballkan. E kuptoj. Megjithatë, këto baza fatkeqësisht dihet tashmë që janë dhe në një farë mënyrë janë pranuar. Jo, nuk janë pranuar. Faktori ndërkombëtar ka reaguar, ai amerikan më i fuqishëm se sa për qendralist ky evropian, sepse ne kemi 5 vende të Bashkimit Evropian që për fatin jo të mirë të Kosovës, e të rajonin e përgjegjësi, por dhe tyre do thosha, sepse ky është një zjarr nëse shpërthen nuk do të mjaftoj me Kosovën, me Shqipërinë dhe me rajonin e Ballkanit. Mund të shtrit asnjëri nuk mund ta parashikoj. Kjo lloj qetësie e shtirur dhe sigurie e brisht është në dëm të gjithë evropianëve, jo vetëm në dëm të Kosovës e të Shqipërisë e të rajonit të Ballkanit. Kështu që ata e dinë mirë, por reagimi i tyre kërkon vërtet vendosmëri, kërkon që të reagohet jo në mënyrë të njëanshme, do thosha. Pse? Të gjithë e kemi parë në tavolinën e bisedimeve të faktorit Kosovë-Serbi, se Bashkimi Evropian i ka bërë shumë tolerime, noshta të nisur nga sensi që të mos na shkojë në prehnin e Rusisë. Por fatkeqësisht, këto tolerime Serbia i ka marrë si dobësi, këtë e tregon fakti se si reaguan dhe e tregon fakti edhe pas mbylljes në mënyrë të jashtëzakonshme të një aksioni policor dhe të forcave speciale të Kosovës, që është për të admiruar, që e menaxhuan, e vlerësuan dhe dolën në një vendim ku noshta shumë nga vendet që nuk e pranojnë dot për ta thënë janë befasuar për mënyrën e veprimit të jashtëzakonshëm të çdo gjëje. Dhe faktori politik në Kosovë, nuk po flas vetëm për qeverinë, dhe faktori politik në momente vendimtare u bashkuar dhe diti se çfarë duhet të shprehë dhe çfarë duhet të kërkojë ndërkombëtarëve. Mirë, të lidh pak kolegun tim Idro Seferi nga Beogradi, sepse sigurisht kjo çështja e trupave në veri të Kosovës brenda kufirit, o le të themi kufirit midis Serbisë dhe Kosovës, ka qenë pak i paqartë, të paktën a ka qenë shqetësimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po edhe i qeverisë së Kosovës, i bazuar. Ka diçka të re aty Idro, të paktën nga çfarë kemi parë nga reagimi i Beogradit ditën e sotme, Serbia ka pretenduar se nuk e ka ngritur nivelin e gatishmërisë luftarake. Në fakt, është vërtetuar, pavarësisht se të gjithë i besojnë shqetësimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka pasur shtim të forcave, ka pasur shtim të armatimit dhe a ka pasur realist tërheqje ditën e sotme pas thirrjeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Natyrisht se ka pas një shtim të forcave ushtarake të Serbisë në anën e rashkës. Një ditë pas ngjarjeve në Banska, ka ndodhur që janë filmuar pra disa tanke dhe një grupi armatimit të rëndë që është drejtuar nga Kraljeva në drejtim të Rashkës. Rashka është pra nga bazat ushtarake të Serbisë
atje që është në afërsi të kufirit me Kosovën, përgatësisht e Posaviqit dhe pastaj edhe Mitrovicës, dhe aty ka bazë ushtarake. Bazët tjera janë duhet për gjatë kufirit, pjesa tjetër është në jug të Serbisë, pra në isha to kazermat ushtarake në pjesën e Nishit dhe në Prokuplje që janë në drejtim të Prishtinës, pra në pjesën e Prishtinës, dhe është një bazë tjetër që është bazë përhershme ushtarake ku janë të stacionuara rrethnimi trupa zakonisht, dhe kjo është baza e Cepotinit në afërsi të Bujanovit, pra në territorin ku jetojnë shqiptarët, por kjo bazë është po ashtu shërben si bazë për trajnimet ndërkombëtare dhe kryesisht financohet nga ushtria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që mesazhi i ardhur nga shtëpia e bardhë, megjithatë nuk është shumë mesazh vetëm i sigurisë, por është një mesazh politik që Washingtoni ka adresuar kësaj rate në drejtën të Serbisë, për shkak se nuk ka pasur zyrtarisht paktën një shtim ose një vendim për gjendje gatishmërie të fazave të para luftës, por kjo nuk është se nuk ka ndodhur edhe këtë vit, disa herë ka ndodhur edhe në muajin maj, por edhe në vjetor të vitit të kaluar, dhe kjo është bërë shumë herë edhe për opinionin publik në Serbi, kur janë nxjerrë disa tanse pra aty, dhe zakonisht kanë shkuar ministri i mbrojtjes dhe ndonjëherë dhe zyrtarë të tjerë të cilët janë fotografuar. Janë tërhequr? Do të thënë ka informacione që janë tërhequr, ka... Do të thënë, megjithatë jemi mësuar, sidomos pas Banskës që duam t'i shohim vizualisht tërheqjet, si që pam videot me dronë aty. Radio, do të thëmë, dhe faqa e Evropës Lirë ka filmuar disa nga këto formacionet të cilat kanë lëvizur në drejtim të kundërt, pra nga jugu drejt vendeve të tjera të Serbisë, dhe është thënë që janë duke u tërhequr disa. Në një intervist që sapo doli ose pak të ndut ta këtë dhënë vonë presidenti Vučić nga ora 8 për Financial Times, a i konfirmoj që Serbia do t'i zvogloj trupat e saj ushtarake në afërsi të Kosovës, duke saksesuar që aty ndodhen rreth 7500 trupa, pra dhe si qëta i vitin e kaluar kishte 14000 trupa. Pra kjo është e vërtet që mund kjetë të requr disa të themi tanke dhe kamion, sa për ta krijuar atë idenë që kishte një devizje. Natyrisht ka pasur video që ditën e një ditë, do më thëmë pas asaj që ndodhi në Banska, dhe kjo është një pjesë që Serbia ka bërë praktik, pra gjatë pas çdo konflikti që ka ndodhur, që nga të vendi 5 mëndori... Shton prezencën për të shtuar tensionin? Natyrisht, për të krijuar një ide që do të luftoj, dhe kjo atë shkon edhe me retoriken politike të cilën e ka pasur në vazhdimësi presidenti Vučić, duke thënë që Serbia nuk do t'a lejoj në asnjë mënyrë që t'ju ndodhë serbëve në Kosovë, ajo që ju ka ndodhur në Kroaci, duke e lidhur këto me operacionin Stuhia, ose si që njëtë operacionin Oluja, kur në vitin 1995 forcat kroate u futën në atë zonën që njëjë si Republika e Kninit, kur serbët mbanin një pjesë të madhe të Kroacisë të blokuar, dhe kjo është një nga ngjarjet më të rëndësishme në rënjen e Jugosllavisë, dhe vazhdon të jetë një temë politike cila natyrisht kur përmendet në Serbi kujton atë eksodin që patën serbet që ikën do dëbuan nga Kroacia në udhtim në fund në këto ngjarje, dhe krijon një tension të vazhdueshëm që ngjelet për publikun këto, por mendoj që kësaj rande Shtetet e Bashkuara kanë vendosur të çojnë një mesazh Serbisë që e kanë toleruar disa herë këtë ngritjen e gatishmërisë më të lartë, dhe që me sa duket më kjo që nuk duhet të ndodhë, nuk duhet të harruar që këto
përveç presidentit dhe gjithë zyrtarët serb, bëjnë deklarime të ndryshme, ata gjithkohon kërkojnë që NATO ta merë kontrolin në veri, po ashtu është edhe pjesa tjetër që forcat e KFOR-it dhe NATO kanë një zyrë në Beograd, Serbia vazhdon, ka bërë madje edhe para disa kohësh jo shumë larg stërvitje të përbashkëta me forcat e KFOR-it në linjat kufitare, në një pra stërvitje që ka qenë dedikuar kundër trafikimit që ndodh zakonisht në këto rrugët, ku edhe kanë kaluar grupacioni i tashmë i konfirmuar i udhëhequr nga Milan Radričić, dhe pra në anë tjetër ka një partneritet me forcat e Ohio-s, por natyrisht në njëjtën kohë dhe krijohet një përshtypje që NATO, duke qenë që këtu njihet si agresor për shkak të bombardimeve, pra është një konfuzitet politik që shumë shpesh shfrytëzohet për nevojat të politikës ditore. Okej, mirë, Idro, qëndro dhe pak me mua të pyes pak edhe zotin Prenga, si e mendon të paktën pjesën e veriu të Kosovës brenda territorit Kosovës, KFOR apo policie Kosovës? Të shtohet prezenca e KFOR-it, ta marri KFOR-i atë zonë? Si me ndonë është më e mira? Këtu, pak në kjo ka qënë qështja që është diskutu në nivel politik. Përsa ko, këtë teritor është dhe i përket Republikës e Kosovës, e miratuar dhe në gjukatën ndërkomtare të drejtsis në Hak, do të thotë pamvarsisht se janë 5 vende akome të bashkimit evropian që nuk e kanë njohur, është dhe do të ngelet teritor i Republikës e Kosovës, ku qeveria dhe institucionet e saj shtetërore duhet të ushtrojnë autoritetin e tyre të plot, në bashkëpunim dhe në unison me KFOR-in veçanti, të shpërndarë si pas rajoneve të përcaktura që në momentin që u vendos në Republikën e Kosovës, si faktor paqe, stabiliteti dhe sigurie. Edhe nëse prezenca e policisë e Kosovës në teritore delikate dhe problematike me shumit serbe në veri konsiderohet si eskalimi situatës, ka duhet a bëj Kosovë? Në momentet të caktuara, në momentet të caktuar, se po t'i referohemi kësaj tërheqës që momentalisht unë do t'a quaj tërheqje të pjesshme dhe taktike në aspektin ushtarak, sepse të gjitha këto trupa dhe teknika rënd do shkojnë në Nish, nuk është larg, është një nga bazat më të mëdha të Serbisë ushtarake. Dhe Nishi nuk është larg. Do të thosha që në çdo moment ai kërcënimin e ka dhe ekziston për rajonin verior të Kosovës, për Kosovën edhe për rajonin, sepse asnjë nuk e di nëse një shkëndijë do të jepet, se ku do të ndalojë dhe sa do të shkojë. Këte nuk e dim asnjëri. Pra, do t'jemi të gatshëm dhe kjo thirrje për mua është më shumë se sa për ndërkombëtarët dhe kryesisht bashkimin evropian, që duhet të reagoj siç sekretari i përgjithshëm i NATO-s deklaroi, për shtimin e numrit të trupave të KFOR-it nga vendet përkatëse, ku sot kemi përfaqësues jo nga jo më pak se 27 vendet të NATO-s që kanë përfaqësues. Dhe të fundit që do të vej e deklaruar të shtesa numrit janë nga Mbretëria e Bashkuar, rreth 500 trupa, që quhen forcë e reagimit të mënjëhershëm dhe që rrinë stand-by në vendet e tyre. Zoti Leshi, pak për para, tha edhe shqiptar matoset, duhet a marri më seriosisht, fryn era tensioni, nuk fryn era paqeje në këto kora. Mendoni dhe ju që dhe ne duhet shtojmë armatim? Absolutisht po. Që nga 2014, momentin kur Rusia aneksoj Krimen, dhe 2022-shi me 24 shkurt, ku nisi një agresion të pa paralajmëruar, të pa justifikuar ndaj Ukrainës, ndaj një shteti totalisht sovran të njohur që në 91-shin, të gjitha samitet e NATO-s, duke filluar nga ai Wales-it, dhe ky i fundi që u zhvillu Sovjet në Lituani, të gjithë kanë përcaktuar, dhe të gjitha vendet në shumicën e atyre që unë kam informacion, me njëherë kanë filluar rritjen e bugjetit të shtetit për mbrojtjen. A duhet ta bëjë dhe Shqipëria këtë? Absolutisht duhet ta bëjë. Po nga ana tjetër, shteti shqiptar thotë, ne jemi pjesë e NATO-s, ne nuk do luftojmë me armët tona, nëse një ditë do kemi një rrezik. Ne dhe vendet e tjera. Në qoftë se vendi anëtar i NATO-s është dhe Gjermania, që ka arritur me 400 miliard buxhetin. Vendi anëtar i NATO-s është dhe Franca. Po, ne pretendojmë që mund ta ketë rritur me atë rast dhe për ne nëse jemi në rrezik. Jo, ne vend artikulli nr. 5 që thot mbrojtja kolektive o umbrella e NATO-s, ka dhe një artikull tjetër që thot vendet, pamvarsisht janë pjestare të aleancës, dhe në qovë se një vend është i sulmuar, të gjitha vendet janë sulmuar,
procedurat burokratike të skajshme që kërkojnë për të reaguar të gjithë së bashku, janë aq të gjata sa do duhet kohë dhe një shtet që jenë kufimete dhe fatit ka vendos shumë gjithë operacionet ushtarake, do t'jenë shumë të shpejta dhe ne do t'jemi të pa aftë për të vepruar për të mbrojtur veten. Ka është dobët e kemi në ushtri? Nuk është sa është qështje, ushtria është dobët. Por ne nuk kemi kapacitetet e nevojshme, sepse është menduar të përgatitet ushtari, por sa do të përgatitet dhe profesionist jetë ushtari, ku ne kemi dhënë prova. Edhe në 2-3 vitet e zhvilluar në 2021 dhe 2023 në Shqipëri, ku kanë marrë pjesë me mbi 40.000 trupa dhe të NATO dhe vendeve tjera, ne kemi treguar që jemi të barabart dhe shumë kompetitiv për të ndërvepruar me ta. Por fakti që ne sot nuk kemi teknikën e nevojshme luftarake për t'ju përgjigjur, këti arsenali të pa imagjinushëm. Sa duhet ta kemi arsenalin? Sa Serbia? Jo, nuk mund ta kemi, nuk mund ta kemi sa Serbia, po në raport me numrin e popullsisë, në raport me territorin dhe sipërfaqen që kemi, në raport me pjesën e kufirit që ne kemi, se në një moment kur ndoshta ju kujtohet, kur nisej treni i famshëm nga Beogradi për në Mitrovicë në 2017-ën, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama hodhi se politikanët dhe qeveritarët hedhin ide, por ushtarakët dhe profesionistët duhet ta kthejnë në plan veprimi. Duhet mendojnë dhe të bëjnë projektet për të vepruar. Si do të veprohet? Kufiri i Shqipërisë nuk është morinte. Pra çdo të thotë kjo? E çfarë duhet kuptojmë? Duhet kuptojmë që nëse veriu i Kosovës cënohet, nuk është vetëm Kosova e përfshirë dhe e cënuar. Ne jemi të përfshirë në luftë dhe konflikt. Jo vetëm ne, është e përfshirë edhe NATO e vetë, sepse ka 27 shtete si që përsërita, 27 vende anëtare të Aliancës Atlantikut dhe Veriut janë sot me trupa në këtë fort. E kuptoj, e kuptoj. Dhe detyrimisht që edhe ata do cënohen dhe do ndjen të përfshirë do s'do. Do mzduam ne. Idro, flitet për luftë në Serbia, a duan serbët luftën, a janë gati të luftojnë serbët për Kosovën? Po tani kjo situata fundit sigurisht që ka krijuar një ndjenjë tek një pjesë e djatë që nuk duan që të kenë marrëveshje me Kosovën. Natyrisht këtu është ushqyer ndër vite ideja e domethënë mosnjohjes së pavarësisë së Kosovës dhe kjo sigurisht gjen një numër të njerëzve që e mendojnë luftën, por më pak se sa në fund të viteve 99, dhe një pjesë e madhe njerëzve në Serbi me gjitha të kanë diskutuar se çfarë po ndodh në Kosovë dhe çfarë lidhjeve mund të ketë qeveria. Natyrisht nuk duhet harruar këtu që Serbia ndodhet në një fushat para zgjedhore prej muajsh, është pritur që të kishte zgjedhje në shtator, por do të ketë në dhjetor, si shta dhe presidenti. Tensioni Vučićit për të fituar zgjedhjet, është kështu? Ndihet kështu aty? Pa tjetër, Vučić edhe gjithmonë, jo vetëm Vučić, është shfrytëzuar mjaft shumë tema e Kosovës, është një temë që ka të bëjë, domethënë, me një pjesë madhe të njerëzve në Serbi, që është edhe panjohur për serbët, sepse shumica atyre nuk flasin, nuk e njohin Kosovën, përveç atyre që kanë kaluar viteve të fundit përmes Kosovës për të shkuar në bregdetin shqiptar dhe kuptojnë tani më mirë serbët se çfarë njerëzish janë shqiptarët dhe si mund të jetë situata atje, por natyrisht nuk ka një propagandë të jashtëzakonshme për Kosovën dhe kjo ndjenjë mund të krijojë pra incidente politike dhe në një farë forme Vučić mund ta nëse mund të them kushtimisht mbyt let atë pjesën e opozitës që e kundërshton në këto pjesë dhe ta ngris Kosovën për të fshehur edhe problemet e tjera që janë brenda Serbisë dhe nuk janë të pakta, shumë atëra kanë qenë të ndryshme, lidhje të ndryshme me krimin që janë përmendur gjithë këto vite dhe mos harrojmë, sonte ishte protesta 22 që mbahet që prej vrasjes që ndodhi atëherë nëpër shkolla dhe Vučić ka qenë i akuzuar në vazhdimësi për krijimin e një dhune në shoqërinë dhe një kontrolli total të medjave, të opinionit e të tjera që natyrisht nuk do të shmanget, por me gjitha të i lëvërdis shumë tema e Kosovës në fushat para zgjedhore. Mirë Idro, do të ridëgjohemi, do të ritakohemi, ne do të vazhdojmë të ndjekim zhvillimet. Zoti Prenga, ka diçka që mund ta parashikoni ju si ushtarak për ditët që do të vinë, me që jemi në fund? Të bësh parashikime është e vështirë. Po, e para, ku duhet jetë fokusi? Por qëndrimet, dy qëndrimet në veçanti,
Së pari, shpallja ditës së zisë kombëtare nga Vučići për vrasjen e tre agresorëve do thosha ose terroristëve ose tre ose më shumë, se thonë që kanë qenë më shumë, po të pa. Dhe deklarata që edhe nëse do të na vrisni të gjithëve në Kosovën nuk do ta njohim, tregojnë që agresioni ose konflikti është në ajër. Në limita. Dhe duhet pa diskutim. Veprimet të matura, jo të nxituara të qeverisë dhe politikës kosovare, të politikanëve dhe drejtuesve të shtetëve në rajonin e nxehtë të Ballkanit. Presion i jashtëzakonshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në linjë me to edhe i Bashkimit Evropian, cilat më mirë se sa politikanët, shtresa politike dhe qeveria e Kosovës nuk e di se çfarë duhet bërë dhe cila është veprimi më i miri mundshëm për Kosovën për ta mbajtur larg konfliktit dhe luftës, që do të jetë një risk dhe rrezik për të gjithë. Natyrisht, të çdo veprim e vendim që qeveria e Kosovës do të marrë, mendoj dhe duhet t'i shërbej asaj në unison dhe në bashkëpunim të përhershëm dhe të plot me miqë tan strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Sepse, vërtet, mund të kesh të drejtë për diçka, por nëse nuk ke mjetet që këtë të drejtë ta mbrosh dhe ta realizosh, atëherë detyrimisht që o do presish, o do kërkosh mbështetjen. Do të bësh një strategji të zhuar. Mbështetjen dhe ndihmën, kjo strategji zhuar, ndihmën dhe mbështetjen e të fuqishmëve, të cilët nëpërmjet sanksioneve mund dhe duhet ta ulin Serbinë me Kosovën në tavolinën e bisedimeve aty kur do të gjenden rrugët e zgjidhjes për të minimizuar të gjithë efektet e deritanishme negative dhe për të gjetur zgjidhjet e nevojshme për të jetuar në paqe në Karajan. Larë qoftë, nëse nëse nuk ka paqe, po ka luftë në atë zonë, një general del në terren? Normal. Aty ku aty ku është normale, çdo shqiptar brenda dhe jashtë kufive duhet ta ndjejë se është jo Kosova dhe veriu i Kosovës i kërcënuar, por është çdo gjë e rajonit e kërcënuar. Asnjë luftrat janë nisur qoftë për aksidentalisht vrasjen e një princi. E dim nëse është nisur lufta e parë apo e dytë, e dy luftat ballkanike, shumë probleme të cilat në kokat e paqëndrueshme dhe të çmendura do thosha, akoma e të nxehta akoma ndoshta ekzistojnë dhe her pas herë i rikthehen këtij skenari të prap, skenare të ngjashme. Skenare të prap për të realizuar ndoshta dhe ëndrat e Çubrilovićve të ndryshëm që kanë ardhur pavarësisht kohës në cilën ata kanë jetuar. Sa do të parealizueshme të duken ato ëndra në të gjithë historinë e këtyre shteteve? Forcat armatosura të çdo vendi përgatiten për luftë, por i shërbejnë paqes. Qartë. Kjo përgatitje për mua nuk duhet të mungoj, për kundrazi, në momentet të caktuar, kur politika nuk arrin do të ullet në tavolin dhe të qetsoj të kokat të nxehta, atëhere, për çdo lloj momenti duhet të kthej sytë dhe të investoj për të jetuar ne dhe brezat që vinë të sigurt e në paqe të ketë një forcë vërtet të vogël në numër, por të mirë përgatitur e mirë pajisur për të qenë gatshme për të përgjigjur detyrimit kushtetues një dhe misionit e detyrave që burojnë prej ti, dhe garantimit por, paqes për por për edhe vajtene. Detyrimeve të aleancës ku ne bëjmë pjesë prej më shumë se sa një dekade. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit nga panelet të tjera. Mbrëmjen e sotme të bisedoja me general për të diskutuar atë çfarë është duke ndodhur në fakt orë pas ore, ditë pas dite, qysh nga diela e kaluar në veri të Kosovës, brenda kufirit të Kosovës apo qoftë edhe brenda territorit të Serbisë, që me sa duket ka qenë vëmendja dhe shqetësimi 24 orëve të fundit. Ne do të ritakohemi përsëri nesër me review për ta mbyllur bashkë këtë javë.